Përshëndetje të dashur miq, ky është kanali i YouTube-it. Për të më mbështetur, mund të ndiqni këtë kanal, mund të përgjeni videot e mia, si dhe të abonojeni në mënyrë që të merrni të informacionet sa që postoj video të reja. Në qoftë se postimet e mia nuk janë të mjaftueshme, mund të prenotoni edhe ju konsultën tuaj, pra mund të prenotoni nga shërbimet e mia me pagesë. Numrin e WhatsApp-it mund ta gjeni në ekran. Po fillojmë me njëherë tek tema e ditës, që është ajo e javës në vazhdim, pra parashikimi javës në vazhdim. Është java e 3 e qershorit nga data 15 deri në datën 21 qershor, do të jetë një ndër javët më të rëndësishme. Për fat të mirë kemi ndikime disi më të zbutura dhe pozitive. Dita e hënë në të vërtetë shumë pak para lindjes së diellit do të kemi fillimin e ri, duke qenë se do të jemi menjëherë pas një hëne të re. Kjo do të jetë një hënë e re vendosur tek shenja e binjakëve. Videon për të cilën mund ta gjeni tashmë është gati. Nëse dëshironi mund ta ndiqni. Gjatë gjithë kësaj jave ndikime më të rëndësishme do të jenë do të kemi kalimin e diellit në fundjavë. Në të vërtetë ditën e diel do të kemi kalimin e diellit tek shenja e gafores, prandaj të gjithë ata që kanë lidhur në këtë shenjë gëzuar ditëlindjen. Ndërkohë që do të kemi edhe ndikime të shumë këndeve gjatë kësaj jave. Këndi më i rëndësishëm prej tyre do të jetë ai midis Venusit dhe Plutonit, do të jenë përballë me njëri tjetrin, prandaj ky ndikim nuk mund të them që është shumë pozitiv. Fal këtij këndi mund të egzagjerojmë vërtet shumë gjërat, të gjitha emocionet mund të kemi shumë më tepër në sipërfaqe, prandaj bie më tepër për impulsivitetit në reagime. Sidomos për sa i përket çështjeve sentimentale, këtë ndjejmë edhe më tepër. Pra, reagojmë më shpejt dhe prishim punë shumë më shpejt njëri tjetrit. Ndërkohë që do të kemi një kënd i cili mund ta zbuz këtë, është këndi pozitiv midis Venusit përsëri dhe në këtë rast me Uranin. Në këtë rast nëse ne përdorim logjikën tonë dhe fokusohemi më tepër tek figura e madhe, kemi më tepër mundësi që t'ja anashkalojmë problemet. Një ndër kushtet e përdorimit efikas të këtij këndi do të jetë të jemi autentik. Pra të shprehemi në mënyrë vërtet shumë të sinqertë. Ky është vërtet një kusht shumë i rëndësishëm nëse duam të përdorim këtë kënd dhe ta zbusim pra ndikimet negative të këndit negativ midis Venusit dhe Plutonit. Kemi edhe një ndikim tjetër përsëri pozitiv, edhe ky është një kënd i Venusit. Në këtë rast është këndi pozitiv që do të ketë me Neptunin. Këndi pozitiv Venusi me Neptun do të zgjasë pothuajse gjatë gjithë javës dhe do të zbusë në mënyrë të dukshme edhe marrëdhëniet tona personale. Pra në qoftë se ne nuk reagojmë në moment të parë dhe thjesht mundohemi që t'i përtypim pak gjëra dhe pastaj të vendosim se si do të reagojmë ose si do të veprojmë në disa raste, normalisht mund ta kemi më të thjeshtë, duke qenë se këto janë të dy planete benefik si Neptuni, po ashtu edhe Venusi. Domethënë që ndjenjat tona mund të përjetojmë më thellë dhe kemi dhe aftësinë që të gjithë të thellësitë të ndjenjave ta përshtasim edhe në lidhjet tona. Kjo do të thotë që kemi kreativitet shumë të lartë, kemi romanticitet shumë të lartë, prandaj edhe mund të përdorojmë atë kreativitetin për të rregulluar këto marrëdhënie. E njëjta gjë faktikisht mund të jetë e vlefshme edhe në lidhje me të ardhurat materiale, duke qenë se ky kreativitet do të jetë shumë i lartë dhe në momentet që kreativiteti është i lartë, kemi aftësi që të krijojmë ose të prodhojmë edhe mënyrë për të pasur të ardhur materiale të mira. Është e vlefshme për të gjitha llojet e profesioneve, por normal që ato që kanë një farë kreativiteti brenda ta ndiejnë edhe më tepër. Nga të gjitha këto që sa përmenda, të gjitha këto kënde, pra në përgjithësi shenja që do të ndikohet më tepër është shenja e Luanit, duke qenë se Venusi do të jetë i vendosur këtu në mënyrë të anasjellt, pak a shumë do të jetë indikuar edhe shenja e Dashit. Dhe do të kemi shumë të ndikuar edhe shenjën e Ujorit. Ndërkohë që shenja e Luanit dhe shenja e Ujorit do të jenë vërtet shumë të vëmendshëm, sidomos në marrëdhëniet e tyre personale. Shenja e Dashit mund ta ketë pak më të thjeshtë që t'i anashkalojë probleme, sidomos në qoftë se jemi të përgjegjshëm dhe kemi edhe më tepër mundësi që të përdorim kënde pozitive që përmenda. Atëherë, këndi negativ midis Venusit dhe Plutonit, që përmendeshëm në fillim, do të jetë aktiv që nga data 15, pra që nga dita e hënë deri në datën 18, që i përkon ditës së enjte. E njëjta gjë është e vlefshme edhe për këndin pozitiv të Venusit me Uranin. Venusit dhe Neptunit do të jetë aktiv nga data 15 deri në datën 20. Gjatë gjithë kësaj jave do të kemi deri në fund të javës, më themi deri në datën 21, nga data 15 deri në datën 21 do të kemi edhe një kënd tjetër aktiv. Ky është një kënd pozitiv, është këndi pozitiv midis Marsit dhe Mërkurit. Kjo na shton shumë prehtësinë
arrim që të perceptojmë gjërat më lehtë dhe arrim që të mësojmë gjërat shumë më shpejt. Prandaj dhe mund të jemi shumë më të aftë që të kuptojmë veten tonë dhe të veprojmë në bazë të saj. Gjatë kësaj jave, këshilla është vërtet që të numërojmë deri në 2, nuk kemi nevojë që të numërojmë shumë. Dhe fare kësaj kemi mundësi që të rregullojmë gjithçka që kemi në ambientin tonë, pak më tepër që siç e përmenda edhe në fillim, do të jemi menjëherë pas një hëne të re, e cila do të jetë ditën e hënë. Dhe kjo do të thotë që kemi një kthjellësim vërtet shumë të madh. Ishte një ndër ndikimet më të rëndësishme dhe më pozitive që do të kishte kjo hënë e re. Përsëris videon e keni tashmë gati, mund ta ndiqni tek kanali i YouTube-it. Ditën e njëjtë shumë gradualisht do të fillojmë që të vëmë re edhe një kënd pozitiv midis Marsit dhe Jupiterit, dhe kjo është shndërme në persona shumë proaktiv, veprojmë ashtu siç duhet, e kemi shumë më të thjeshtë të gjejmë rrugën tonë. Ndërkohë që dita që do të bëhet problematike gjatë kësaj jave do të jetë data 16 qershor, dita e martë, ndryshe nga çfarë kemi pasur gjatë gjithë këtyre javëve paraardhëse. Që kësaj dite duhet të jemi vërtet shumë të përgjegjshëm, duhet të jemi shumë të vetëdijshëm për çdo veprim që bëjmë dhe sidomos kundrejt përgjegjësive tona, pra duhet të jemi shumë të përgjegjshëm në lidhje me punën tonë dhe në lidhje me marrëdhëniet familjare. Këtu mund të kemi edhe krisje të në disa momente mund të kemi edhe krisje për sa i përket vendit tonë të punës, mund të keq kuptojmë shumë njëri tjetrin, madje edhe ne mund të keq kuptojmë, si rrjedhoj mund të kemi edhe akuzime të pabaza në disa raste. E njëjta që do të jetë e vlefshme edhe gjatë ditës së shtunë, për fat të mirë gjatë ditëve të shtunën në përgjithësi nuk punojmë të gjithë, por duhet të jemi shumë të përgjegjshëm kundrejt vetes dhe trupit tonë që të asaj dite. Se gjatë kësaj jave do të kemi edhe një ndikim shumë të rëndësishëm, ka kohë që e përmend, dhe më së fundi i arritëm dhe kësaj dite, në datën 19 qershor, ditën e premte, do të kemi kalimin e Chironit, plagës tonë të përjetshme tek shenja e radhës, që është ajo e demit. Si rrjedhoj trysnia që ndihet mbi popullin tonë, duke qenë se në këto momente është i vendosur tek hëna jon, mbi hënën tonë, mirë të themi, do të ngrihet dhe si rrjedhoj do të kemi mundësi që të marrim frymë pak më lehtë, pak më tepër kthjellimi që ka ardhur edhe nga hëna e re, që është, ose më themi do të jetë në datën 15 qershor, ditën e hënë, do të jetë shumë më tepër efikas dhe do të mund të ndihmojë që ta përdorim pra këtë frymë të çlirimit edhe më mirë. Kemi një ndikim shumë të madh edhe për sa i përket marrëdhënieve që kemi me njëri tjetrin, këtu sepse do të mund ta ndihmojmë njëri tjetrin më mirë, sepse arrim që ta kuptojmë dhe t'ia dimë vlerën njëri tjetrit. Dita më pozitive e kësaj jave, siç mund ta vini re, është dita e premte. Një Chiron do të kalojë tek shenja e radhës, që është ajo demi, prandaj të kemi një çlirim të gjithë. Do të ndahet tashmë nga gratë e fundit së shenjës së dashit, kriza do të zvoglohen në mënyrë të dukshme. Plus, gjatë asaj dite do të kemi edhe një efekt shumë të rëndësishëm shërues, ose më të themi, mund të kuptojmë shumë më tepër vlerën e njëri tjetrit që e përmenda pak përpara. Kjo do të thotë që e kemi shumë më të thjeshtë ta ndihmojmë njëri tjetrin. Vetëm gjatë kësaj dite kemi edhe një kushti që të përdoret në maksimum kjo ditë është që të ndihmojmë të tjerët. Nuk ka rëndësi se kë ndihmojmë, mjafton që të ndihmojmë dikë. Dita e premte, pra kushti i përdorimit efikas të ditës është vërtet që të ndihmojmë të tjerët, do të na bëj edhe ne që të na ndihmojë sistemi. Pra, edhe ndikimet që do të kemi tek shenjat, si fillim shenja e dashit. Java do të filloj me hënën të vendosur tek shenja e binjakëve, dhe kjo për shenjën e dashit do të thonë sqarime. Të një pas njëshme mund të bëjmë pak të lodhshme gjatë gjithë javës, por në të vërtet janë shumë pozitive si përfundim. Që se javë do të kemi çlirim të dukshëm në pothuajse në të gjitha problemet që kemi pasur në marrëdhëniet tona personale, prandaj dhe kemi shumë të thjeshtë që të fillojmë dhe të programojmë për të ardhmen. Gjatë gjithë kësaj jave do të kemi një ndikim shumë të rëndësishëm në lidhje me të ardhurat materiale. Këtë fillojmë që e ndjejmë që nga dita e martë, ditën e martë madje mund të kemi një ndikim shumë të fuqishëm, sepse mund të marrim një ndihmë ose propozime të shumta nga jashtë. Kjo mund të sqarojë shumë edhe idetë tona për të gjithë ata që nuk janë shumë të sigurt në lidhje me punën që po bëjnë në këto momente sidomos. Të gjitha këto propozime mund të shtyjnë ata që ose të ndryshojnë profesion, ose në disa raste të kenë mundësi që të trajnohen dhe të kenë një rritje më të madhe në karrierën e tyre. Në përgjithësi ndikimet janë pozitive dhe fal këtyre mund të kemi edhe, siç e thash, të ardhurë materiale më të mirë, do të thotë një krijim një stabiliteti ekonomik shumë më të madh. Që gjithë javës në vazhdim do të kemi kënde pozitive të Marsit me Mërkurin, kjo do të thonë që komunikimi, sidomos brenda familjes, është shumë efikas dhe arrim që ta përdorim për të rregulluar këto marrëdhënie, duke qenë se ndihemi më mirë dhe të sigurt brenda këtyre marrëdhënieve, atëherë kemi edhe më tepër mundësi që të fokusohemi tek gjërat e tjera.
Përsa i përket çështjeve sentimentale, në këto momente shenja e dashit është një ndër shenjat më të favorizuara, duke qenë se planeti i dashurisë ka kaluar tek shtëpia juaj e dashurisë. Prandaj kjo ndikon edhe në mënyrë pozitive si në marrëdhëniet aktuale, po ashtu edhe në krijimin e lidhjeve të reja, brenda për brenda të cilave kemi një pasion shumë të madh dhe mbi të gjitha përtej pasionit ndihemi edhe të sigurt brenda tyre sepse janë lidhje të ndërtuara në respekt reciprok, ose mbi respektin reciprok dhe mbi të gjitha janë të ndërtuara mbi themele vërtet shumë të shëndetshme. Shenja e Demit, për shenjën e Demit kjo javë është një ndër javët më të rëndësishme, duke qenë se kemi spastrimin e të gjithë problemeve ose pengesave që mund të kemi pasur për të krijuar një stabilitet ekonomik. Të ardhurat materiale në këto momente sa vjen dhe do të shtohen. Dim se ku të investohemi, prandaj dhe kemi mundësi shumë më të madhe që të rritemi. Duke qenë se stabiliteti ekonomik është një nga kushtet që ka shenja e Demit për të qenë i sigurt dhe për të qenë i lumtur, dhe duke qenë se ky kusht do të plotësohet gjatë kësaj javë ose fillon të plotësohet, normale që kemi shumë herë më të thjeshtë që të fokusohemi edhe tek tematikat e tjera. Një ndër tematikat shumë më të rëndësishme në këto momente është avancimi në karrierë dhe krijimi i një marrëdhënie familjare ose krijimi i një familje të shëndetshme. Duke qenë se shenja e Demit në këto momente ka vetë në dorë se si mund të veprojë dhe në qoftë se qëndron i qetë dhe qëndron brenda për brenda disa kufijve të shëndetshëm, normal që mund ta ketë shumë më të thjeshtë të ndërtojë të gjitha këto që sa përmenda. Lidhje me karrierën mund të marrim një ndihmë shumë të madhe, sidomos nga personat të cilët ja e dim vlerën e tyre. Personat që kanë një farë autoriteti, mund të jenë drejtorët tanë ose mund të jenë persona të cilët në një farë mënyrë na kanë edukuar. Kjo do të thotë që mund të jenë edhe mentorët tanë, pra. Ndërkohë që udhëtimet jashtë shtetit ose dhe brenda shtetit, shenjës së Demit në këto momente i bëjnë vërtet shumë mirë sepse e bën që të çlirohet pak a shumë. Gjatë gjithë javës në vazhdim do të kemi një element toke pak të ulët, prandaj dhe do të këshilloj që të tokëzohemi, duke qenë se ky është elementi juaj, e përjetojmë shumë më thjesht jetën, në qoftë se jemi në elementin tonë. Në këto momente kemi mundësi shumë të madhe që të përdorim komunikim shumë efikas, për komunikim të përdorim pak a shumë si arma jonë për të zgjidhur çfarëdo lloj problemi dhe për të rregulluar edhe marrëdhëniet që mund t'i kemi prishur gjatë periudhave paraardhëse me vëllezërit dhe me motrat tanë dhe me rrethin tonë të ngushtë. Madje në disa raste, edhe nëse nuk kemi të prishura, do të këshilloja që të krijoni mundësi që të komunikoni më shpesh me ta, sepse gjatë kësaj periudhe ata janë persona që ne na bëjnë të ndihemi më mirë. Ky është pak a shumë një farë paralajmërimi, nëse në këto momente po mundoheni që të bëni një bashkëpunim, do të këshilloj që të gjitha kushtet dhe nenet, pak a shumë edhe ato shkrimet e vogla, t'i lexoni me vëmendje, sepse nga bashkëpunimi në këto momente mund të dalin edhe probleme. Dhe shenja e binjakëve, duke qenë se do të jemi me njëherë pas një hënë të re tek shenja e binjakëve dhe java do të fillojë me hënën të vendosur tek shenja juaj, kemi një ndikim vërtet shumë të fuqishëm gjatë gjithë javës. Jemi shumë të vetëdijshëm ose arrim që ta ndijmë veten tonë në çdo sekondë dhe në çdo veprim që bëjmë. Kjo do të thonë që jemi shumë më të aftë që të drejtojmë veten aty ku ne nevojitet. Mund të jemi shumë më tepër të ndjeshëm edhe ndaj situatës që është rreth rrotull nesh. Kjo mund të thotë që mund të lodhemi pak më lehtë, prandaj duhet ta marrim pak a shumë me tepër moderitet gjithçka. Nëse fokusohemi tek marrëdhëniet të cilat na bëjnë që të ndihemi mirë, të cilat na bëjnë që të ndihemi të lumtur, të cilat na bëjnë që të ndihemi të parë, të sigurt, mund ta kemi shumë më të thjeshtë, edhe nëse marrim një stimulim shumë të madh nga jashtë, mund ta anashkalojmë të ndjesin e trysnisë dhe si do ta kemi më të thjeshtë të menaxhojmë edhe situatën. Duke qenë se drejtuesi juaj që është Mërkuri ka një kënd pozitiv me Marsin, i cili në këto moment është i vendosur te subkonsciencia juaj, domethënë që nëpërmjet veprimit arrini që të zbuloni edhe anët tuaja që kanë ngelur të fshehta. Ky është ndikim shumë i madh pozitiv. Mund të kuptoni pasionet tuaja, ato që deri në këto momente pak a shumë nuk i keni pranuar edhe brenda vetes. Është e vlefshme si për në lidhje me ndjenjat, po ashtu edhe në lidhje me pasionet që kanë të bëjnë me hobit e të tjerë. Dhe të gjitha këto, mbi të gjitha arrini ose keni mundësinë që t'i aplikoni për të krijuar të ardhur materiale të mira gjatë gjithë kësaj jave. Duke qenë se ky kënd do të jetë aktiv gjatë gjithë javës në vazhdim, Mërkuri sa do të vijë dhe do të ngadalsohet, prandaj duhet t'i merrni gjërat me ritmin e kohës, nuk duhet të përshpejtoni, duhet t'i merrni gjërat me qetësi, t'i trajtoni një nga një të gjitha çështjet përpara se të veproni.
Për sa i përket çështjeve sentimentale, në këto momente shenja e binjakëve ka një ndikim të fuqishëm nëpërmjet komunikimit, arrin që të shprehet qartë dhe të rregullojë marrëdhëniet nëse janë problematike. Por, në të njëjtën kohë, mund të kemi edhe mosmarrëveshje brenda në çift, në qoftë se e kemi keq kuptuar ose insistojmë për ta keq kuptuar personin përballë. Kjo do të thotë që komunikimi i hapur është të çelës, në qoftë se arrim ta bëjmë këtë, arrim që të zgjidhim shumë probleme, por në qoftë se bjen prej e krenarisë tonë, atëherë kemi mundësi që lidhjet tona edhe afatgjata ti dëmtojmë në mënyrë të dukshme. Në lidhje me shëndetin, në këto momente shenja e binjakëve ka një ndikim pozitiv, gradual por pozitiv, prandaj do të këshilloj që ta përdorni këtë momentum për të rritur imunitetin tuaj. Shenja e gafores. Shenja e gafores është menjëherë pas një hëne të re, që do të thotë edhe energjia sa vjen dhe duke u rritur. Dita e martë do të na gjejë me hënën të vendosur tek shenja jon, prandaj edhe për shenjën e gafores kjo javë pak a shumë fillon ditën e martë, le të themi. Por cikli i ri normal që fillon që ditën e hënë. Kjo do të thonë që jemi tashmë në periudhën ku mund të fillojmë diçka të re, normalisht duhet jemi shumë të qartë në idetë tona dhe për fat të mirë kjo hënë e re sjell një kthjellësim në ambicet tona, sjell një kthjellësim në objektivat tona dhe kemi mundësi për këtë arsye që t'i realizojmë ato. Një ndër ndikimet më të rëndësishme është objektivat që kemi në lidhje me karrierën. Mund të jetë pak e lodhshme kjo javë sepse na duhet që të punojmë shumë, por rezultatet e punës, pra frutet e punës fillojmë që t'i bëjmë re pothuajse menjëherë. Kjo është e vlefshme sepse në lidhje me të ardhurat materiale, po ashtu edhe në ngritjen e detyrë. Do ta vëmë re që nga dita e martë përsëris dhe deri ditën e shtunë do të jetë shumë aktive si temë. Në përgjithësi në këto momente po marrim rezultatet e punës që kemi bërë pothuajse për 7 muaj para ardhës, prandaj edhe për shenjën e gafores pak a shumë është një shpërblim i madh që po vjen në këto momente. Një ndër ndjesitë që vazhdon që të jetë prej shenjës e gafores është ndjesia se po ikën koha nga duar dhe nuk po kap kohën ashtu siç duhet me gjithë rendimentin e plot, që nuk është e vërtetë. Ajo çfarë ndjesia që krijohet në këtë moment është si rrjedhë e Jupiterit, i cili po del nga shenja jon. Në qoftë se thjesht i marrim gjërat me qetësi dhe jemi më realist, do ta kuptojmë që gjithë kjo ndjesi është thjesht një farë frike ose një farë mënyre që ne përdorim për të qëndruar të vegjël. Ka pasur një ndikim i cili ka qenë aktiv periudha gjatë gjithë këtij viti, pra gjatë gjithë vitit 2026, edhe gjatë këtij muaji mund ta ndijmë, sidomos gjatë kësaj jave do të jetë shumë më tepër në skenë. Marrëdhëniet me shoqërinë do të fillojnë që të jenë disi më të sfiduar, sidomos duke filluar që nga dita e premte tutje, të jemi të vëmendshëm dhe të jemi përzgjedhës me të gjithë ambientin që na rrethon ka rëndësi. Kjo nuk do të thotë që duhet të heqim njerëz nga jeta jonë, thjesht ne në lidhje me atë çfarë pranojmë, sjelljet për që pranojmë, duhet të jemi shumë të vëmendshëm. E kundërta është për sa i përket çështjeve sentimentale, duke qenë se në këto momente shenja e gafores ka një ndikim shumë pozitiv në këtë aspekt. Kemi një rritje në pasion dhe mund të kemi edhe krijim në lidhjeve të reja të cilat janë shumë efikase, madje edhe lidhjet aktuale mund të kenë edhe rrezimin e pasionit të tyre, prandaj jemi vërtet në një periudhë pozitive në këtë aspekt. Dhe shenja e luanit. Shenja e luanit në këto momente është ndër shenjat që kanë ndikim sa pozitiv, po aq edhe mund ta kemi pak të vështirë për ta përdorur. Ndikimi pozitiv është sepse në këto momente kemi Venusin të vendosur tek ju, që jep një optimizëm të lartë, jep një romanticitet shumë të lartë dhe një krijimtari të lartë, por njëti Venus në këto momente ka këndë negative me Plutonin. Kjo do të thonë që ndjesitë tona e zmadhojmë shumë dhe mund të reagojmë në mënyrë shumë impulsive fal tyre ose për shkak të tyre. Kjo mund të ndjehet shumë më tepër në marrëdhëniet tona personale dhe marrëdhëniet brenda partneriteteve. Për fat të mirë në këto momente kemi një zbutje të këtij këndi, fal Neptunit dhe Uranit, që do të kenë të dy një kënd pozitiv me Venusin, do të jenë pak a shumë aktiv gjatë pjesës së parë të javës, ndërkohë që te këndi negativ me Plutonin është aktiv. Kjo do të thonë që thjesht në qoftë se ne përdorim kreativitetin ton, mundohemi që të zbukurojmë ambientin që na rrethon dhe të bëjmë gjëra që na bëjnë të ndihemi mirë, kemi shumë më të thjeshtë. Fal kësaj mund të rritim shumë edhe produktivitetin. Ky produktivitet na bën që të shkëlqejmë shumë më tepër tek vendi jonë i punës dhe fal kësaj të kemi edhe të ardhur materiale vërtet shumë të mira. Ndryshe nga çfarë ishte javën e kaluar ku instinkti jon mund të na çonte në rrugë të gabuara, gjatë kësaj jave instinkti jon na çon në rrugë të duhura, të cilat mund të
edhe të na hapin dyert të reja sidomos në lidhje me punën. Ndonë se këtu mund të dalin probleme, e kemi shumë më të thjeshtë tashmë që t'i zgjidhim këto probleme dhe si redoj të avancojmë këtu. Marrëdhëniet të cilat kemi me vëllezërit me motrat janë të ndikuar gjatë kësaj jave, kemi një ndikim pozitiv në këto momente, arrim që të pajtohemi edhe me veprimet që ne kemi bërë, pajtohemi edhe me ta, si redoj kemi edhe mundësi që të krijojmë marrëdhënie shumë më të shëndetshme, e njëjta është e vlefshme edhe në marrëdhënien që kemi me familjarët tanë, këtu bëhet fjalë në lidhje më tepër me prindrit tanë, arrim që të kuptojmë njëri tjetrin më mirë dhe mund të gjejmë edhe mbështetjen e tyre, një mbështetje vërtet shumë të madhe madje. Për sa i përket ndikimit që do të kemi në marrëdhëniet sentimentale, siç e thash, kemi një rritje në romantizëm dhe këto normalisht do të zbukurojnë shumë marrëdhëniet tona, por në të njëjtën kohë mund të kemi edhe një farë lufte egosh. Normalisht që nuk duhet të bijem pre e saj, krenaria normalisht është e rëndësishme dhe duhet të dimë si të përdorim atë, por nuk duhet të bëjmë pre e saj dhe të prishim dhe marrëdhëniet tona personale. Kjo është sepse brenda këtyre marrëdhënieve mund të ndihemi shumë të sfiduar ose shumë të sulmuar gjatë javës. E kemi shumë të thjeshtë që ta menaxhojmë, mjafton që të fokusohemi tek fotografia e madhe, pra të fokusohemi tek zgjidhja e problemit ose tek qëllimi i përbashkët që kemi, normalisht që kjo do të na ndihmojë edhe të anashkëlojmë të gjitha problemet që mund të dalin rrugës. Për të gjithë ata që duan të krijojnë një lidhje të re, është një ndër momentet më pozitive, jemi më tepër me këmbë në tokë se ç'kemi qenë për një periudhë shumë të gjatë, prandaj dhe kemi mundësi që të ndërtojmë diçka shumë herë më të shëndetshme. Hëna e re që është ditën e hënë, për ju do me thënë edhe marrëdhënie personale dhe rritje në shoqëri, spastrimi i shoqërisë nga elementet të cilat nuk janë shumë të shëndetshme dhe fokusimi tek një shoqëri e cila është shumë më e shëndetshme, e cila ju ndihmon që të zhvilloheni dhe të rriteni më tepër. Shenja e Virgjëreshës. Për shenjën e Virgjëreshës së jave kemi ndikim shumë të fuqishëm tek karriera, duke filluar që nga dita e hënë dhe vazhdojmë deri ditën e premte, madje pjesën e dytë e ditës së shtunë mund të na gjejë të transformuar. Kemi një ndikim shumë të madh pozitiv për sa i përket ndihmës që marrim nga jashtë, mos nga shoqëria jonë, duke qenë se na hap disa rrugë të cilat nuk i kishim menduar se mund të ekzistonin. Kjo ndihmë vjen në forma shumë të ndryshme, mund të vijë në formë monetare, mund të vijë edhe thjesht në formën e prezantimeve të personave që mund të na rrisin detyrë ose të cilët mund të na çojnë drejt një karriere të rëndësishme. Kemi ndikime shumë të fuqishme edhe në marrëdhëniet familjare në këto momente, arrim që të kuptojmë se çfarë duam, ne kthehemi thellësimin pak a shumë të ideologjive tona dhe të mendimeve se çfarë duam në lidhje me të ardhmen, pra të ëndrave tona në një farë mënyrë. Fal kësaj kemi edhe më të thjeshtë që ta kërkojmë këtë. Komunikimi është çelës dhe për fat të mirë gjatë gjithë së javë komunikimin e keni shumë të thjeshtë për ta përdorur. Është një lloj mënyre të cilën madje mund edhe të qetësoheni ose të shfryheni. Nëpërmjet me shoqërinë do t'ja këshilloj më tepër, por në qoftë se keni mundësi edhe me familjarët tuaj, mund të jetë një ndër zgjidhjet më ideale. Kemi një ndikim shumë të fuqishëm për sa i përket krijimit të diçka të re. Jemi në periudhën ku mund të jenë shumë të suksesshëm, është e vlefshme si në lidhje me karrierën, është e vlefshme si në lidhje me krijimin e një familje ose në një shtëpie të re ose një banese të re, pra një mënyrë të re jetese. Dhe kjo do të jetë aktive pothuajse gjatë gjithë javës në vazhdim dhe gjatë gjithë muajit qershor, por kjo javë është hapi më i rëndësishëm për të mbjellë diçka, pra për të filluar diçka, prandaj do të këshilloj që të mos e humbisni këtë si shans. Pse përket shëndetjes, shenja e Virgjëreshës në këto momente ka ndikime në përgjithësi janë shëruese. Duke qenë se Mërkuri gjatë gjithë kësaj jave do të marrë një ndihmë shumë të madhe si nga Jupiteri, i cili në një farë mënyrë shëron gjenkura edhe për gjëra të cilat mund të kenë qenë kronike ose probleme që mund të kenë qenë të zgjatura, po ashtu na ndihmon edhe të ndihemi më të qetë shpirtërisht. Kjo do thotë që gjatë gjithë kësaj jave do të ndihemi farë peshe që ngrihet nga ne, fillon që nga dita e hënë dhe vazhdon vërtet deri ditën e shtunë, pra pjesën e parë, ndërkohë që pjesën e dytë, siç e thash, mund ta filloni të tjetërsuar. Shenja e radhës është ajo e Peshorës. Për shenjën e Peshorës, kjo javë futet me fillimin e realizimit të ëndrave dhe të qëllimeve tuaja. Gradualisht, por me hapa të sigurt. Vazhdojmë që të kemi probleme me balancimin e marrëdhënies që kemi brenda partneriteteve, sidomos ato që janë afat gjata brenda marrëdhënieve bashkëtorë, do ta ndijmë edhe më tepër këtë.
që të komunikojmë hapur se çfarë na nevojitet është vërtet shumë e rëndësishme, por gjatë kësaj jave, sidomos duke filluar që nga dita e martë tutje, mund ta kemi pak më të vështirë që të artikulohemi. Kjo jo sepse nuk duam që t'i themi gjërat, por sepse mund ta dimë që keq kuptohemi shumë më tepër nga partneri jonë. Prandaj dhe që të marrim ndihmën e personave që kemi rreth rrotull ka rëndësi. Në qoftë se nuk arrini që të shprehni ashtu siç duhet dhe mund t'i disni edhe më tepër gjakrat. Pra, do t'i këshilloj që të merrni ndihmën e familjes tuaj ose të kërkoni edhe ndihmën e familjes së bashkëshortit tuaj. E rëndësishme në këto momente është që të gjeni gjurmë të përbashkët dhe të mos bini pre e krenarisë edhe ju pak a shumë dhe të fokusoni më tepër tek zgjidhja e problemit. Në qoftë se arrini ta bëni këtë, do të jeni normal shumë më të qetë dhe të fokusoni tek tema që ka më tepër rëndësi, që në këto momente është zhvillimi juaj në karrierë. Vazhdojmë që të jemi në fazën ku mund të keni një rritje vërtet shumë të madhe. Pak më tepër që mësimet që duhet i keshit marrë i morët tashmë. Kemi mundësi që të eci me hapa të sigurt, kemi mundësi që të marrim dhe një ndihmë shumë të madhe dhe nga njerëzit që nga rrethojnë. Pak më tepër që dita e premte mund të bëhet një nga ditët e arta për ju, sepse vjen një ndihmë pothuajse nga çdo person që keni rreth rrotull, dhe mund të keni edhe propozime të cilat nuk janë merr te mendja, sepse do të jenë vërtet shumë pozitive. Një ndër ndikimet e tjera që ka një ndikim është jo vetëm pozitiv, por në farë mënyrë është edhe shpëtues për ju, do të jetë ndihma që merrni nga vëllezërit dhe nga motrat tuaj. Është një ndihmë pak a shumë që vjen si rrjedhoj e pastrimit të të gjitha karmave negative ose të gjitha komunikimeve negative që mund të ndodhin të shkuarën. Dhe tashmë arrim që të diskutojmë gjërat më qartë, më pastër dhe kemi mundësi si rrjedhoj të marrim edhe ndihmën e tyre në momente të caktuara. Mund të kemi edhe mbështetje për tyre nga ana ekonomike nëse është e nevojshme. Në qoftë se gjatë kësaj jave keni nevojë që të merrni një farë borxhi nga ana materiale, pra mund të jenë persona që mund t'ju ndodhen, prandaj dhe do të këshilloj që të drejtoheni aty. Dhe shenja e Akrepit, për shenja e Akrepit kjo fillon me sqarimin e tematikave që kanë të bëjnë me të ardhurat e përbashkëta, kontratat të cilat mund të qenë jo funksionale ose problematike. Kemi sqarimin e tematikave që kanë të bëjnë me gjyqet, do të jemi në kthjellësim tashmë të këtyre tematikave dhe falë kësaj kemi edhe mundësi që të hedhim hapa pas kësaj ose për të zgjidhur këto probleme. Ndërkohë që duke filluar që nga dita e martë e tutje, jemi në frymë tashmë shumë më pozitive, e perceptojmë botën më të gjerë, kemi një mënyrë komunikimi shumë më tepër efikas. Kjo na ndihmon edhe për të rregulluar marrëdhëniet tona brenda në çift, si dhe për të krijuar diçka të re me partner të rinj, të cilët mund të jenë vërtet shumë fitimprurse. Në këto momente për shenjën e Akrepit kemi një ndikim ose më themi një rregullim të ambientit aktual ose një krijimi të një dinamike të re brenda edhe ambienti që na rrethon, po ashtu edhe brenda familjes. Kjo mund të thotë që kjo javë mund të jetë vërtet shumë vendimtare për të përzgjedhur personin tonë të jetës ose për të përzgjedhur se cilët janë personat që mund të na ndihmojnë për të ndërtuar jetën që ne dëshirojmë. Pra kësaj mund të bëjmë edhe kontrata të reja, të cilat janë vërtet shumë fitimprurse, ose mund të krijojmë edhe lidhje të reja sentimentale, të cilat na bëjnë të ndihemi mirë, të ndihemi të parë dhe të sigurt me të gjitha. Duke qenë se kemi një ndikim vërtet shumë të fuqishëm në rritjen e pasionit brenda në çift, kjo mund të na shtyjë edhe për të krijuar diçka të përbashkët shumë më thjesht, sepse do ta kemi shumë të thjeshtë edhe probleme që mund të dalin në sipërfaqe të zgjidhim. Pak më tepër që kemi lënë vërtet shumë më mirë për shenjën e Akrepit, ditën e premte, pra datën 19 do të kemi kalimin e Chironit tek shenja e radhës, që është ajo Demit. Dhe kjo për ju do me thënë mbarimi i periudhës ku kemi pasur probleme në lidhje me shëndetin. Mund t'jeni bërë profesor, po kjo nuk e ndryshon faktin që ishte një periudhë e lodhshme. Tashmë do të futemi në fazën ku të paktën në lidhje me shëndetin e kemi shumë më të thjeshtë, por do të fillojmë që të kemi disa gricje të vogla ose marrëdhënie problematike me partnerin tjetër. Prandaj dhe na jepet pak a shumë si dhuratë deri ditën e premte që të mund të sqarohemi brenda vetes në lidhje me këto marrëdhënie, prandaj dhe kemi të një rritje në pasion, në mënyrë që edhe nëse del një problem ta kemi më të thjeshtë që ta anashkalojmë.
Kjo do me thënë për shenjën e akrepit që mund të kemi fillimin e martesave, madje mund të kemi edhe një dëshirë shumë të madhe për të kryer familje në këto momente. Këshillimi do të ishte që nëse jeni të pasigur për një individ që sapo ka hyrë në jetën tuaj, të merrni këshillën e familjarëve sepse ata mund të shikojnë gjë më qartë se sa ju dhe normalisht mund të ndihmojnë për të japur këshilla shumë të vëra. Shoqëria e cila është krijuar nga kolektivet gjatë kësaj jave do të jetë shumë më tepër aktive. Mund të kemi krijim të shoqërive të reja ose ato çfarë janë ekzistuese në këtë moment e fillojmë edhe krijojmë një dinamikë e cila na bën të ndihemi shumë më mirë brenda tyre, shumë më të sigurt. Dyshimet që mund të kemi pasur të shkuarën tashmë i anashkalojmë ose i tejkalojmë më të themi dhe kemi mundësi të ndërtojmë diçka më të shëndetshme, madje me mbështetjen e tyre mund të arrijmë shumë edhe në lidhje me karrierën. Shenja e Shëgjetarit, për ju kjo është një hënë e re. Pra ditën e hënë do të gdhiheni me një hënë të re që ndodh në lidhje me partneritetet. Prandaj dhe instikti primar për ju do të jetë marrëdhëniet në çift. Këtu ju duhet që të gjeni një balancë të mirë dhe keni mundësinë për ta bërë këtë. Vjen nëpërmjet krizave sepse jeni vazhdimisht të cënuar në të drejtat tuaja. Kjo ju bën që të rregulloni mirë kufijt tuaj. Sigurisht do keni mundësi edhe që të ndërtoni diçka shumë më të shëndetshme dhe të përshtatshme për ju. Normalisht që kushti i kësaj është të komunikojmë hapur. Gjithmonë kështu është, por në këtë moment është vërtet shumë herë më tepër. Që të jeni shumë efikas në jetën tuaj të përditshme, të krijoni rutina të shëndetshme është shumë e rëndësishme dhe për fat të mirë në këtë moment e keni këtë mundësi. Trajnimet, udhëtimet e shtetit në këtë moment janë një stimul vërtet shumë i madh, prandaj do të këshilloja që t'i bëni. Që të zhvilloni njohuritë tuaja ose të mësoni një njohuri të re është shumë e rëndësishme në këto momente që të mund ta përdorni më vonë për të pasur një arritje në karrierë. Është e vlefshme që nga dita e institutit ta ndjeni edhe më tepër këtë si nevojë ose mund të merrni propozime pikërisht në lidhje me këtë aspekt. Duke qenë se në këto momente për shenjën e Shëgjetarit po ndryshon komplet jeta, mënyra e perceptimit që ne kemi për jetën, normalisht do të kemi edhe hyrjen e elementeve të rinj në jetën tuaj. Mund të kemi propozime të reja për karrierë, mund të kemi propozime edhe në lidhje me çështje sentimentale, madje disa persona nga shoqëria juaj mund të shndërrohen edhe në individ të cilët bëhen personat tuaj të jetës. Arrini pak a shumë që të shikoni me një sy tjetër dhe mund të ndërtoni një lidhje e cila i tejkalon disa dimensione të cilat as nuk i kishit imagjinuar. Normalisht do të vazhdojmë që të jemi shumë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm. Deri në datën 19 Qiron do të jetë vendosur tek shenja e Dashit, por pas kësaj do të kalojë tek shenja e Demit dhe kjo do të thonë që pas kësaj për ju fillon periudha ku duhet jeni vërtet shumë të kujdesshëm në lidhje me shëndetin tuaj fizik si fillim. Prandaj, kemi një javë përpara që të fillojmë të jemi më të angazhuar për të kryer rutina më të shëndetshme, të jemi aktiv fizikisht, pra të bëjmë sport, të jemi shumë të kujdesshëm për atë çfarë konsumojmë, ka rëndësi, pak më tepër që epiteri është i vendosur tek shenja e Gaforës dhe kjo do të thonë që mund të kemi një shtim në oreks në këtë moment, prandaj ta mbajmë në kontroll, është vërtet shumë e rëndësishme. Shenja e Vricjapit. Shenja e Vricjapit gjatë kësaj jave është një ndër shenjat e cila ka fat. Ka fat për të rregulluar marrëdhëniet e tyre personale dhe për të çuar atë në një stat më tutje. Sidomos të kemi një farë qetësimi në këtë aspekt. Sidomos marrëdhëniet të cilat kanë qenë të sfiduara ose ku mund të kemi ngelur midis marrëdhënieve me prindrit tanë dhe marrëdhënieve me partnerët tanë, ose ku këta individ kanë pasur probleme midis njëri tjetrit dhe kemi ngelur pak a shumë në mes dhe nuk dinim se ku të reagojmë ose këtë të zgjidhnim. Kjo javë tashmë në lidhje me këto lloj tematike është jep një farë sqarimi. Video që kam bërë për hënën e re që do të jetë ditën e hënë e kam shprehur që duhet jemi vërtet shumë të qartë dhe të lejojmë të tjerë që të zgjidhin problemet që kanë me njëri tjetrin, të mos ndërhyjmë pra. Ndërkohë që duke filluar që nga dita e hënë e tutit tashmë këto vendime i kemi marrë, qoftë në mënyrë instinktive, qoftë në mënyrë të vetëdijshme. Dhe fal kësaj jemi shumë më të qetë shpirtërisht. Dhe kemi mundësi që të fokusohemi tek gjërat të cilat janë më të dobishme në këtë moment. Ajo çfarë ka më tepër dobi në këto momente për ju është të fokusoheni për të krijuar partneritete të cilat t'ju sillin të ardhur materiale të mira ose të paktën një rritje në lidhje me karrierën, pra të cilat krijojnë në farë mënyrë një stabilitet ekonomik. Kjo është një ndër temat të cilat keni më tepër fat dhe nëse jeni proaktiv në këto momente, mund të gjeni edhe individ në fusha të ndryshme të cilat mund të ndihmojnë të zhvillohen vërtet shumë. Pra pak a shumë të bashkëpunoni me fusha të ndryshme ose me njerëz të ndryshëm që keni rreth rrotull,
për të përshtatur edhe punën tuaj, edhe profesionin tuaj, pra po ashtu edhe biznesin tuaj në diçka që i përket të ardhmes. Është një javë vërtet shumë e rëndësishme në këtë aspekt, prandaj këshillimi do të ishte që të gjitha tematikat e tjera pak a shumë t'i linit në plan të dytë. Normalisht nëse kemi një problem, sidomos brenda familjes, sidomos me shëndetin e familjarëve tanë, duhet ta marrim seriozisht, por mos harrojmë që duhet të angazhohemi edhe në lidhje me këto tematika për të kryer diçka të re. Në lidhje me suksesin që kemi pasur dhe do të vazhdojmë që të kemi te karriera jonë, do të këshilloja që të vazhdojmë që të bëjmë punën e mirë dhe në këto momente, nëse ndjeni shumë të stresuar ose shumë të konsumuar nga puna që bëni, do të këshilloj që vini një farë rendi të ri, sepse keni këtë mundësi në këto momente, mund të krijoni një farë rendi të ri, i cili është shumë më tepër efikas dhe produktiv mbi të gjitha, falë kësaj edhe ju nuk lodheni shumë dhe mund të zhvilloheni ose mund të rriteni shumë më shpejt. Shenja e ujorit mund të them që është një nga shenjat që heq pak a shumë të gjitha pengesat që kanë interneti, sidomos ato që kanë në lidhje me përdorimin e fatit. Pra, fillon dhe që të jetë shumë më tepër proaktiv në këto momente. Krijimi i gjithçkaje sjell rezultate vërtet shumë të mira, bën shumë më të suksesshëm, bën personat të cilët jemi më tepër në sy, kemi mundësi që të krijojmë lidhje sentimentale shumë herë më tepër afër zemrës, pra shumë më të përshtatshme për ne, ku kuptojmë vërtet shumë mirë. Pak më tepër që kemi pasion shumë të lartë brenda marrëdhënieve në çift. Edhe kur kemi mosmarrveshje, edhe kur kemi grindje, vërtet që kemi pasion shumë të lartë, prandaj mund ta kemi shumë më të thjeshtë në këto momente që të anashkalojmë problemet. Do të kemi kalimin e Shironit tek shenja e Demit në datën 19, pra ditën e premte. Prandaj dhe gradualisht mund të fillojmë që të kemi probleme tek shtëpia, tek banesa jon ose ndryshime këtu. Si dhe mund të fillojmë gradualisht të mendojmë për të kryer një farë stabiliteti. Kjo do të thonë që mund të fillojmë që të mendojmë që të martohemi ose mund të fillojmë që të mendojmë që të krijojmë një rend të ri brenda shtëpisë. E njëjta që është e vlefshme edhe në lidhje me karrierën, duke qenë se në këto momente kemi një kreativitet të lartë, kemi aftësi vërtet shumë të mëdha për ta bërë këtë. Pak më tepër që për shenjën e ujorit, jemi tashmë në një periudhë ku ka një rritje në rendimentin e punës që bën dhe si do kemi edhe të ardhur materiale shumë më të mira. Pra kemi edhe mundësi për ta krijuar këtë stabilitet ekonomik. Duke qenë se hëna e re që do të jetë ditën e hënë në datën 15 qershor, do të thotë edhe lindje të reja, kjo mund të thotë edhe lindja e një projekti të ri i cili është vërtet shumë fitim përorës dhe ju bën të suksesshëm pak a shumë të famshëm. Po ashtu mund të kemi edhe lindjen ose fillimin e një shtatzanie dhe lindjen e një fëmije. Jemi në një periudhë vërtet shumë të rëndësishme për shenjën ujore, sepse kemi ndryshime të shpeshta dhe pak a shumë uji por kalon fiks në vendet ku duhet të ndërtoni ju jetën tuaj, pra pak a shumë merrni dhe një ndihmë shumë të madhe nga gjithë sistemi, nga gjithë njerëzit që keni rreth rrotull. Normalisht që kemi pengesa, por pengesa siç e thash, falë kësaj hëne të re do të ngrihen ose do të hikim gradualisht. Mënyra e komunikimit vazhdon që të jetë shumë e rëndësishme, duhet të përzitim shumë mirë fjalët që ne themi, do të mendohemi që të mos i thojmë zemrën personave që kemi përballë, sepse vazhdojmë që të jemi në një fazë ku fjala jonë mund të bjerë shumë rënd ose mund të zgjedhim fjalën më të papërshtatshme brenda fjalive. Kjo është më tepër e vlefshme deri ditën e premte, pas ditës së premte edhe komunikimi bëhet shumë më i butë, shumë më i ëmbël dhe shumë më tepër pasionant, pra pak a shumë kemi një rritje në zjarr tek ju. Kjo përkthehet edhe siç e përmenda edhe në lidhje me karrierën, përkthehet edhe në lidhje me marrëdhëniet tuaja personale. Marrëdhëniet të reja që do të krijohen në këtë moment janë vërtet shumë afatgjata, prandaj duhet jemi 100% të sigurt për gjithçka që krijojmë, si do të përdorim logjikën tonë, pra edhe intuitën ta gëshëtojmë me logjikë, ka shumë rëndësi. Sepse ajo, pra edhe intuita do të na nevojitet në mënyrë që të ndërtojmë jetën që është më e përshtatshme dhe më e shëndetshme për ne. Shenja e peshqve, për shenjën e peshqve, hëna e re që është ditën e hënë ka një ndikim shumë të rëndësishëm tek marrëdhëniet familjare. Ktu arrim që të kuptojmë se ku qëndrojmë dhe ku qëndron problemi mbi të gjitha. Kemi një qartësim
të dukshëm të këtyre tematikave. Për këtë arsye kemi edhe krijimin e dinamike të re. Jo vetëm këtu, por mund të kemi edhe ndryshimin edhe mënyrë se si ne e përjetojmë jetën, dhe kjo do të thotë që mund të kemi ndryshime edhe në marrëdhëniet tona personale, po ashtu edhe në lidhje me karrierën. Nëse jemi të pakënaqur tek karriera jon ose tek marrëdhëniet tona familjare, kemi një mundësi vërtet shumë të madhe tashmë që ti ndërtojmë ato në diçka shumë më të shëndetshme. Normal që duhet bashkëpunimi të gjithë njerëzve që kemi rreth rrotull, prandaj të komunikojmë hapur ka rëndësi. Fati i mirë në këto momente për shenjën e peshqve është se kemi këtë aftësi. Kemi mundësi që të jemi të aktiv për të zgjidhur problemet tona, madje e njëjti aktivizim na bën edhe që të kemi të ardhurat materiale shumë të mira. Duke filluar nga dita e premte tutje, në qoftë se keni pasur probleme me të ardhurat materiale, paga shumë deri në momentin e fundit punonit, po në një farë mënyre nuk arrin që të merrnit rendimentin që kishit menduar se do të merrni ose vlerën që mendoni që duhet të merrnit. Pas ditës së premte tutje, të gjitha këto lloj tematikash gradualisht do të zhduken. Do të kemi tashmë fokusimin më tepër tek rregullimi i mënyrës së komunikimit. Të gjitha marrëveshjet që kemi bërë do të na duhet që të rishikojmë edhe një herë. Të shikojmë nëse janë apo s'janë efikase. Këtu bëhet më tepër fjalë për kontratat që kemi firmosur, prandaj dhe në qoftë se kemi një kontratë për të firmosur gjatë kësaj jave, do t'ju këshilloj që në fillim të marrim ndihmën e ekspertëve që të jemi të sigurt, dhe në radhë të dytë, në qoftë se nuk do të marrim ndihmën e ekspertëve, atëherë të lexojmë të gjitha detajet, edhe ato me shkronjat të vogla. Pra, falë kësaj do të kemi edhe mundësi vërtet shumë të madhe që të krijojmë stabilitetin ekonomik që kemi kohë që e presim, por nuk po të vinte. Në lidhje me shëndetjen, kam përmendur që gjatë kësaj jave gradualisht do të na duhet që të fillojmë të kujdesemi më tepër, duhet të fillojmë që të ndërtojmë edhe më tepër sistemin tonë imunitar. E kemi këtë mundësi, prandaj do të këshilloj që ta bënim, të krijojmë rutina të shëndetshme në këtë moment të rëndësit, dhe falë kësaj mund të kemi edhe një sistem imunitar shumë më të fortë. Në lidhje me çështjet sentimentale, shenja e peshqve është një ndër shenjat e cila ka vërtet shumë fat në këto momente, ndonse kemi pasur kalimin e Venusit tek shenja e Luanit, pra ka ndryshuar, nuk është më tashmë të shtëpjevja e fatit. Vazhdojmë që të kemi Jupiterin këtu, prandaj dhe vazhdojmë që të kemi mundësi për të krijuar një lidhje të re ose për të përmirësuar lidhjen aktuale, si dhe për të pajtuar edhe me eksperiencat e të shkuarës, si lidhoj të mund të kemi edhe një farë shërimi në këtë pikpamje. Këto ishin të gjitha ndikimet që kemi si të përgjithshme, po ashtu edhe tek shenjat. Faleminderit të gjithëve që më ndoqët, dhe shihemi përsëri tek videoja tjetër. Mirupafshim.